Kryeministri Edi Rama ka nisur turin falënderues në bashkitë ku fitue skandal kandidatët e tij, siç edhe e pati para lajmëruar Shkodra ka qenë ndalesa e tij e parë, kjo edhe për vetë faktin se në 33 vite pluralizëm, kjo bashki do të drejtohej për herë të parë nga socialistët e pikërisht nga Benet Beci. Falënderim nga zemra për të gjithë ata që në 14 maj dolën, votuan Benetin. Për herë të parë jemi forcë e parë politike. Mbështetja e madhe nga ana e qeverisë që Benet Beci do të ketë në 4 vitet e ardhshme, u tregua edhe me praninë e ministrave në ambientet e teatrit Migjeni. Kam ftuar sot këtu që të vinë edhe disa nga ministrat. Kjo është fitore jashtëzakonisht e veçantë dhe kjo kërkon një vëmendje jashtëzakonisht e veçantë. Këtu është çështja e Shqipërisë dhe e ekonomisë së saj. Shkodra është një fuqi e madhe e fjetur në aspektin e potencialit që ka për ekonominë dhe për zhvillimin e Shqipërisë. Dhe ne duhet ta zgjojmë. Falënderues për mbështetjen e dhënë ishte edhe Benet Beci, i cili premtoi para të pranishmëve se kryeministri dhe qeveria do ta kenë Shkodrën të parën në listën e projekteve dhe investimeve. Dua të uroj me shumë besim se kryeministri dhe qeveria do ta kenë Shkodrën të parën në top listën e prioriteteve të tyre. Më herët gjatë vizitës së tij në Shkodër, kryeministri Rama u ndal tek Muzeu i Krimeve të Komunizmit, për të cilin tha se do ta transformojë për ta kthyer në një destinacion kyç për turistët.